Problemi thelpsor në raport me logjikën e qeverisë qëndron që a priori thojnë jo. Gjithçka që vjen prej opozitës, a priori thojnë jo. Ajo që ne presim është që të ka ndonjë opcion, të propozojnë ndonjë ide, propozojnë ndonjë pozicion në mënyrë që Prusti të kalej. Por ndryshe, në qovë se jetën këtë fazë, në këtë diskutim, atëherë realisht shihet që qeveria nuk ka asnjë lloj vizioni në raport me situatën e qytetarëve dhe mbi gjitha nuk ka kurrë një politikë aktive në raport me kërkesën që është kërkesë burimore, që është kërkesë e kontribuesve. Pra, në dy çështje, e para argumenti se Trusti ndikon në politikat makrofiskale, stabilitetit buxhetor është gabim, për shkak se Trusti s'ka kur një kontribut. Dhe kjo, do më thonë, kjo narrativ është i gabushëm. E dytja se e përket inflacionit. Prapë kjo është një gabim i jashtëzakonshëm që e bën ministri i financave dhe që shihet që nuk ka realisht ide në raport me kontributin që do të bënë Trusti me impaktin që do të ketë me buxhetin që do të vënë në Kosovë. Kështu që krejt çka duhet të them është që nuk është mirë një kohë më shefshin masë mikut, tash më shef masë fondin monetar ndërkombëtar. Për shkak se fondi monetar ndërkombëtar ka pasur gjithmonë këso pozicione. Ajo që them me përgjithësi të plot është që jam pjek kushtet dhe një vendim i tillë është marrë më herët 90%, siç e dini, tash është propozimi 30%, let ulet me propozuesin për me diskutu që ofsa ta ka në epsonjetën, për në ndryshe është gabim shumë i manë që ofsa në kresin të të.